dosja Edzi Brakës është rihapur, pra dosja që ishte pezulluar nga dy prokurorët e më parshëm, ka rinisur hetimet për identifikimin e personave që në dosje ishin cilësuar si persona të pa identifikuar. Sot kam rikonfirmuar informacionin që kam përcjellë bashku me të dhënat, indicjet dhe provat dhe faktet e denoncimit tim, i kam konfirmuar pranë prokurisë posaçme dhe sigurisht që seanca e marrjes në pyetje kishte vetëm një pyetje nëse kisha po nëse kisha gjë për të shtuar në raport isha në cilësinë e personit që ka dieni për çështjen. Siç ju e dini, kallëzues në dosjen e Edzi Brakës është prokuria dhe policia e Hanoverit. Ajo që un kam kërkuar është rihapja e këtij procedimi që çuditërisht ishte pezulluar që në vitin 2018 dhe ishte harruar në syrtaret dhe arkivat e prokurisë, ndërkohë që persona të përfshirë, jo si pas meje, por si pas gjykatës dhe prokurorisë, personat përfshirë ishin cilësuar si të pa identifikuar e përpasoj nuk kanë marrë atë që meritojnë si pas ligjit, pra përgjegjësim penale si pas ligjit për përfshirjen në laboratorin e parë të kokainës në vendin tonë, laboratorin e Zibrakës. Të hetohet edhe roli i dy prokurorve që kanë patur në dorë dosjen e Zibrakës. Është e pafalshme që një pjesë e grupit kriminal, ndoshta kokat e grupit kriminal, kanë mbetur të pa identifikuar nga ana e prokurisë. Ajo është një çështje me rëndësi themelore publike, sepse bëhet fjalë për laboratorin e parë të kokainës në vendin tonë dhe do duhet kishte një hetim serioz dhe gjithanshëm nga ana e prokurisë. Zgjodhën të dy prokurorët për fat keq, zgjodhën të merrnin mbështetje nga Edi Rama për ecurinë e tyre në karrierë, në vend se të kryenin detyrën e tyre me korrektësi në përputhje me ligjin për të shkuar deri në fund të vërtetës.